shpesh herë të rinjtë e kanë të vështirë të pranojnë ndarjen nga partnerët e tyre. Ata nuk zgjedhin formë për të provuar që të kthehen sërish bashkë, e madje nuk i kursejnë as kërcënimet, ngacmimet e sulmet ndaj tyre. Në një situatë të tillë është gjendur edhe një 30 vjeçare në Prishtinë, e cila ka kërkuar ndihmën e policisë pas kërcënimeve nga ishi dashuri. Burimet e sinjalit kanë zbardhur detaje nga dëshmia e viktimës, e cila ka deklaruar se me të dyshuarin është ndarë që një kohë dhe tash ka krijuar lidhje të re, e madje edhe është e martuar. Martesa e saj siç duket e kamlefosur të dyshuarin, i cili përmes rrjeteve sociale e ka kanosur seriozisht, duke i shkaktuar shqetësim e frikë. Si rezultat i denoncimit, njësit policore kanë arritur që të arrestojnë të dyshuarin, i cili më pas është shoqëruar në stacion policor për intervistim. Pas përfundimit të procedurave policore, prokurori i shtetit ka urdhëruar iniciimin e rastit ndaj tij.